Rozmarina aż nie baliżte e siśmy, czyż to nie godzicie drusora niż do piat. Po perweście ciągu żyną tu na nivel tjetr, czy ta sztuka nie numer profitimy, że ja zakończmy szendecore, czemu to będzie czka. Garitia funkcjony tu aniohos, dzień nam dalimy nesieniawe te inflamacjony na dżurmy te tyre. Rozmarina aż nie bim czy liden guszmy bimy to tjera, sirigoni, trumca dhe borziloku. Eshte pasur me antioksidant që luftojnë radikalet e lira. Sulmojnë dhe dëmtojnë qelizat për të përshpejtuar procesin e plakjes. E gjithashtu e lidhur me disa aspekte të shëndetit të përgjithshëm të trurit, duke përfshirë përmirësimin e kujtesës dhe përqendrimit, përmirësimin e mbrojtjes së qelizave të trurit dhe parandalimin e shenjave të plakjes neurologjike. Studimet e hershme tregojnë prova se ajo madje mund të ndihmojë në largimin e shenjave të Alzheimerit. Megjithse, duhet të kryet më shumë kërkime. Për më tepër, barishtja përmban një përbërje të fuqishme të quajtur acid karnozik, të cilës shkencëtarët janë zbuluar se mund të ngadalësojnë rritjen e qelizave kancerogjene dhe madje të ndalojnë formimin e tumorit në radhë të parë.